Shoqëria kulturore artistike Bajram Curri nga Krusha e Madhe është ndër shoqëritë më aktive në komunën e Rahovecit. Kjo shoqëri artistike kultivon frymën popullore në repertoarin e vet, prandaj ftojmë sonte para jush të prezantohen me disa pika të zgjedhura artistike. Valle Tropojane luajnë grupi i dytë i valltarëve, melodi orkestrale ekzekuton orkestra folklorike, Rita Kastrati këndon këngë për Bajram Currin, Vlora Duraku këndon këngën Shtypja e Tufanit, Hysni Gashi këndon këngën O Hajde Qik o Sonte për Dark dhe Valle me motive nga Veriu luajnë grupi i parë i valltarëve. Thank you.
Bine ce-o spăpline, e mar pur că-mi sunt tine.